Afrit ose ka kualitet në telefon 7.000 emigrant shqiptar dhe të huaj cilët kanë kaluar sot në pikën e kalimit kufitar të Kakavijes janë përballur me një fluks të madhe dhe radhë të gjatë pritje. Shkak për këtë radhë është bërë pala greke, e cila gjatë gjithë paraditës së sotme ka punuar me vetëm një sportel. Ndërkohë, qytetarët shqiptar të cilët kanë kaluar kufirin thonë se kjo situatë është e pa precedent dhe se qeverit duhet të bisedojnë me njëra tjetrën për të përballuar fluksin. Mbi 4 orë kanë pritur në kufi emigrantët shqiptarë të cilët kanë zgjidhur doganën e Kakavijës për të ardhur në Shqipëri për të kaluar pushimet. Pala greke për gjatë gjithë ditës së hënë ka punuar vetëm një sportel, ndërsa nga ora 9 e mbrëmjes të së dielës e deri të hënën pasdite nuk ka patur sistem. Kjo situatë krijuar ka revoltuar së tepërmi emigrantët shqiptarë, të cilët në orët e pikut kanë qëndruar në pritje me fëmijë të vegjël e grup mosha të ndryshme. Kemi 4 orë ke qenë edhe shpina, unë vinë nga Spanja, zonja jeton në Greqi, kanë 30 vjetë në Greqi, edhe është krim që pas kaq vitesh me një fjalë në për doganat shqiptare këtu që janë tërë me dokumentat të ketë kaq mes të vapër, është shumë e dhimbshme. Edhe të qikosh edhe makina që kishin fëmijë në legjën me vete, që është e dhimbshme, nuk di qa kuptimi të japë. Kupar 3 sportele më modelisht. Kredita pianita. Si mund të jetë normale? Asë pak. Kupa di si e kishin halin? Kishin sistemi a... Nga njës mes të vapës. Edhe marrua... Nga vini u ba? E vini nga Afrika. Dorin e gjatë në Shqipëri? Dorin. Kjo situatë është e përvitshme në Kakavi, kryesisht mes datave 5 gusht e deri në fund të tij, me mijëra emigrant përballen me radhë kilometrike në anën tjetër të kufirit. Vetëm këtë të hënë, 7.000 emigrant e turistë të huaj kanë hyrë nga kjo pikë, ndërsa në dalje shënohet fluks prej 4.000 shtetasish. Pala shqiptare po punon për të përballur fluksin me 6 sportele, 3 në hyrje e po aq në dalje.